Mirë, ne jemi në studio, në fakt e kemi filluar bisedën edhe më herët, sepse personajet, miqtë që kanë ndëruar studio, në fakt ta imponojnë për të diskutuar edhe për para transmitimit. Do të flasim për çështjen e shumë debatuar të Butrintit, ku kanë zhitur polemika në fakt deklaratat e dhëna nga institucionet rëndësishme të shtetit që parku i Butrintit do t'i kalohet për menaxhim shtetit. Por se si funksionon dhe për ta kuptuar për çfarë realisht bëhet fjalë, unë kam kënaqësinë që në studio të kem një zotëri të nderuar, sikundër është Sazan Guri. Mirëmëngjes profesor, mirë se erdhët. Studiues, ambientalist, një njeri i gjithditur duhet themi. Faleminderit Daulon Kalaja, miku dhe kolegu im gazetar. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Profesor, do ta filloj nga ju. Çështja e Butrintit, jo pa qëllime kemi quajtur dhe në strisha, çfarë nën kupton? Pse po diskutohet kaq shumë dhe shteti duhet ta mbajmë ne, do të shkatërrohet, është aset i rëndësishëm kombëtar dhe ndërkombëtar patjetër. Çfarë po ndodh realisht? Po nis nga ajo që rëndësia e Butrintit është një shesh arkeologjik sa si fajsor edhe nëntokësor, i cili është zbuluar shumë pak. Ka filluar zbulimet që nga vitet 1928-30 me atë që quhesh i pari arkeolog Ugolini, italian, që i shërbente perandorisë malet asaj kohe, që ishte perandori fashiste, por në gjurmët e perandorisë romake. Dhe i zbulonte çdo gjë që lidhesh me Romën atë kohë. Ndërkohë që patëm dhe eksperienca të kia, që erdhi për të theksuar që atëherë ishte Bariu dhe Doganieri që zbuloi vjedhjen e Ugolinit, pavarësisht se mbreti bërja ato gjesti fisnik që ja fali Mussolinit, edhe sot janë qytetarë thjesht që po e mbrojnë. Ta dhëmë Zoti Kalaja që është këtu me ne, apo edhe shumë e shumë qytetarë të tjerë, jo se ne marim që kishin dhe vemi bëjmë arkeologjin, sepse për arkeologji ka profesorat ndëruar në Shqipëri, edhe kjo është dhe ajo që quhet edhe mëkat që ta po i bëjnë vendit, që profesorën të ndëruar, Zoti Neitan Ceka, Apollon Baçe, e shumë e shumë të tjerë që janë, që nuk janë pyetur në këto lloj sipërmarrje të re. Anashkaluar, të pa konsultuar, ajsa në grupet që këta kanë dashur, apo janë duke bërë, thirret për konsulentë mjedisore një person që është në pension, që nuk ka asnjë shenjë, apo produkt pune mjedisore. Thirret për konsulent arkeolog, ajo persone që ishe dikur mirëmbajtëse e sheshit arkeologjikë Butrinti. Në këtë prizëm, ky fondacion që duan të krijojnë ta me ligj special, sikundër krijuar një ligj special për të shërbyer një kompanie për teatrin, jo mbani më para 2 vjetësh, u krijua një ligj që si ti shërbehesh kompanisë që gjoja mbështetesh me ligjet më pashme, edhe këta krijuan një ligj 2018-ën, në bazë të ligjit krijohet një ligj sot. Ndërkohë që ligji 2018 është ligj që bie ndesh me ato që quhen konventa të UNESCO-s që kanë 172-shi dhe këtej. Në kuptim ne kundërshtojmë pikërisht pse këta nuk mbështesin atë që është që quhet predominant ose prevaluese, quhet ligji ndërkombëtar. Pra konventa e UNESCO-s është konvent prevaluese në ligjet shqiptare. Barazohet bile edhe me nenën e kushtetutës. Dhe që thotë që sheshe të tilla, sajte të tilla në gjuhën ndërkombëtare administrohen nga pala me vendas. Edhe këta e kanë barazuar vendas dhe të huaj. Nuk thonë që fillimisht prioriteti, ta mëmë si pronë, në kejmë pronë, do t'ja e për njërë vlajt, lagjës, do pjus që ata bashkëpunarët që e, pasaj ti mund gjesh për ta shqitë në vëndet tjera. Edhe punë e kësajt, në qofë se ti nuk gjenë dot, ose nuk ke mund cind arkeolog apo djetarë të arkeologjisë të vëndit, bo, mund i drejtojsh. Në rajon, në pajtë e punë qërë. Palimderit, kaj, këto kësha si fillim. Si të duket kjo çështje? Jemi jashtë fushës, po themi, sa i takon profesionalizmit si arkitekt, më fal, si arkeolog apo historian, ama jemi qytetarë që nuk na pëlqen të cënohen vlerat tona, po themi. Normalisht e kam marrë përsipër për të reaguar si qytetar, si patriot për këtë çështje, duke pasur parasysh që në Shqipëri ka ndodhur shumë gjëra dhe për këtë arsye ne kemi vendosur që ditën e shtunë në orën 11 në një nga hotelet e Tiranës të organizojmë një trujezë me profesionistë fushës, arkeolog, do jetë zoti Neritan Ceka, zoti Apollon Baçe, zoti Auron Tare, personalitetet tjera nga historia, si që është profesor Sazani, Akademia Rënjët tona, njerës tjerë si Stefan Pinguli, apo qyvetar tjerë të përpjekur, gazetar, dhe shumë njerës të fushave të ndryshme, për të reaguar në lidhje me Butrintin. E para ne kërkojmë transparencë, ky projekt lindi ashtu vetiu, pa në thënë asgjë. E dyta, kërkojmë që të merret ekspertiza më e mirë shqiptare, për këtë çështje kanë gërmuar aty njerëz si babai Neritan Cekës, u përmend pak më parë
nga profesori, apo edhe njerëz tjerë si Gjera Karaiskaj, Aleksandër Meksi, janë njerëz që kanë dhënë tonin arkeologjisë shqiptare, të cilët nuk janë konsultuar fare në lidhje me këtë çështje. Së dyti, një nga personat që është e ky fondacioni që zonja ministre ka lançuar, në një nga botimet e tij ka thënë që Butrinti është helenistik. Pra, Butrinti është grek. Është pikërisht ky libër që profesor Sazani ka marrë me vete. Dhe e parë në të këndvështrim, ne mendojmë që kjo gjë mund vej në pikpyetje sigurinë kombëtare dhe pa diskutim që jemi mbledhur për të pjekur një mendim. Tani, pyetja ime që e drejtoj nga kjo studio është, a jepet Koloseu në Rom me PPP, me koncesion? A mund t'jepet Akropoli në Greqi me koncesion, me PPP? Ne i kemi dhe i duam pasurit tona, kështu që e kemi ekspertizën e dur për t'i mbrojtur ato. Një nga tezat e tjera që thuhet pse do jepet kjo me koncesion është që për të rritur numrin e turistëve. Tani ne jemi konsultuar me disa profesionistë të fushës. Butrindit nuk i duhen më shumë turist, sepse kalon pastaj në prishje të Butrindit, që do thotë dëmtohet siti arkeologjik. Pra Butrinti i ka ato vizitor dhe është në rregull. Sot për sot në Shqipëri Butrinti është ndërmarrja që prodhon më shumë para se të gjitha. Vërtet? Po, absolutisht po. Pse duan këta Butrintin? Këta në rast se do e kenë seriozisht, shkojnë të marrin Kalan Albanopolisit, që është në rrugës në Fushkruj dhe në Kruj, apo jo, nga ku ne kemi marrë emrin Albania, njihemi si Albania ndërkombëtarisht, dhe ta bëjnë atje që s'ka as rrugë, as muze, e kanë mbuluar ferrat e tjerë e tjerë. Butrinti është çdo gjë në rregull. E menaxhon Shqipëria, profesorët e nderuar që thashë e tjerë e tjerë. Gjithsesi këto janë mendimet e mia. Ne prandaj kemi vendosur që të shtunën të mbajmë një qendrim, ndoshta firmosim dhe një rezolut që do ja drejtojmë Parlamentit të Shqipërisë, UNESCO-s, ju e dini që UNESCO e mbron Butrintin. Disa site e po themi, disa vende janë të mbrojtura nga UNESCO në Shqipëri. Nuk janë konsultuar as me UNESCO-n. Ju e dini që aty do ndërtohen kafene, restorante, është përfolur që do ndërtohet edhe një kazino. Në Butrint, brenda në parkun arkeologjik. Po, patjetër, rreth e qark Butrintit aty që një pjesë e Butrintit është dhe mbrojtur, këta do ta nxjerrin nga mbrojtja. E parashikon. E kuptoj, profesor, çfarë ndodh nëse realizohet ky projekt që është menduar? Cili mendoni se do të jetë hapi i radhës nga UNESCO? Mund të tërhiqet, mund të heqë nga lista e trashëgimive, pasurisë së trashëgimisë UNESCO Butrintin? Bravo. Si një siti mbrojtur, ëh? Shumë mirë, sepse ndonjëherë qytetarët, me të vërtetë nuk kemi arkeolog, por me ndjeshmëri të lartë qytetare. Këtë e kemi sidomos Zodi Kalaja dhe shumë tjerë. Që ne kuptojmë në rolin e jo të një profesionisti të brendshëm, po bile duke parë nga jashtë atë gjatë ftohtë. Dhe këta tash i kërkojnë që duke bërë një fondacion, gjoja me dy nga ministria, ku ministria çfarë kontrollon kur është pjesë e grupit ministria. Çfarë mund të jetë një sekretar i përgjithshëm i ministrisë, po jo ministria të jetë, ministria vetë të jetë pjesë e këtij komisioni për 5 vetash. Dy nga ministria, dy të jenë persona private që bëjnë gjoja fondacionin dhe ai që ulleq dhe gjoja neutral, po ai vendosi, është pikërisht Richard, unë i them Richard Hoxha. Në kuptimin që ai vendos se çfarë është personi i cili thotë që po ja kemi dhënë Sarandën Shqipërisë. Po gjen gjo objekt që gjen i thotë helenistike, ndërkohë që kultura helene është 210 vjet le të themi, që nga koha ka 150 në kohën e Sokratit apo Platonit, derisa Aleksandri e shpëndau dhe Aleksandri fakt nuk shpëndau kulturën helene, që na i mësojnë tani për shkollën. Shpëndau kulturën e të parëve të tij, sepse Aleksandri vajti ke Priami, vajti ke Akili, që i tuf me lule dhe prulesh para këtyre kulteve. Dhe Aleksandri gjithmonë, sepse kultura e Helene është kulturë që ja u vogëli, thonë me psa, me qindra, së dyus të asekoj, që ne kemi shënim të ashtë, kemi bërë urdoni. Ky është libri, do vi ke pyetjeve, të ludem, ky është studime mbi Epirin, që kemi formatuar jo një po dy volume, janë me gjitha referencat enciklopedive të Evropës, Anglisë, Gjermanisë, Francë, Italisë, Turqi, Vatikanit e tjera, janë 400 figura dhe 2000 referenca, ku fare mirë këtu thuhet, ja për hapa direkt, e hapa ke Epiri, ku fare mirë thuhet që ky Butrint, ku është bërë feror një dem, ku djali Heleni, djali Akilit, erdi në Butrin, sepse aty u nisën luftëtarët e Trojës 100 vjetë për para, si nga Dardani i Epirit dhe Dardani i Romës. Pikrish tu erdhën dhe ufshenë pas lufte, ose ndëjtën, apo zanafiluan qytetet, shtetet, kompet e tjerë. Aty u nis Briti që formoi Britaninë, nga Butrinti u nis Briti. Dhe pikërisht kjo periudhë, aty u formuan Britria Mollose. Por kur erdhën
kur erdhën bitë e trojanëve që shpëtuan nga porta e 7 e Skeas në Troj, s'ka rëndësi Trojan Lezhë apo Trojan atje ku është, le ta themi e Gënjeshtër atje ku është. Dhe kur erdhën në 1180, mbas udhëtimit disa vjeçare në Egje e tjera, erdhën dhe i priti mbreti. Pra, Ilirëtu e Pirotët kishin një mbret para se të vinte Trojanët. Pra ishin mbret që i priti me vazo, me amfora, me verë, me tjera. Pra, tregon që popullësia këtu ishin popullësia kulturuar. Atë gjithë këtë periudhë 1200, 300, 900, 800, 700, derisa vjen kultura helene në 450 deri në 300, pra nuk flet gjë ky për Helenët. Për kjo gjë e Helenët, për mollosë do të thise që Butrinti, kryeqytet, kryeqendër e Kaonëve, e Mollosëve, e Tesprotëve, e Epirit, e njësht e njët me Dodonën, Zanafil e qyteteve Britani, Wales, Skoci, po Skocia si qëtë, edhe sot, welcome to Albany, pse, se Skocesë dhe Shqiptarët, Albany sot në Skocia, welcome, po ty është në Skociti, nga Wales, po sot e sot, jo para 200 vjetësh që Skocia ka hartat Albanit, i ka Albani art. Ate, gjithë kjo periudhë, në 1200 dhe në 400, kjo e quanë që gjë helenistike, muri pelazik, muri math, një muri math që do të tëtë një paralepipet, 3 metro i gjatë, 70 cm, që lidhe me të bardhën e vezës shkembi me shkembin, edhe kjo i tëtë mur helenistik. A ishë mur pelazik, është mur kaon, është mur i lirë, vetëm shqiptarë dinë dërtojnë mur e sot. Godoborda, Mokrarët, Oparët, Dibranët, vazhdo. Këta janë Devolin, Devolin janë mbretit e Gurit, si në kohën e Konstantinopolit, në Stamboll, apo dhe sot në Greqi, sot gjitha karrierat, guroret, mirëmbajtësit, këto që punojnë Guri, janë gjithë shqiptarë. Janë gjithë shqiptarë. 100% e morën 1% në 91-in, u bën shqiptarët e parë, dhe sot janë 100%. Pse? Sepse janë gurdhe, pra mos kalon nga ato gjëra, duhet të them që ky komision që ngre zoti kryeministër e bën këtë gjë. A vetëm ai e bën? Ai mund të bëjë gjëra të tilla që me anë të një ligji, nxjerr të ligjin sot pas 4 vjetësh, pra që me paramendim që në 2018 që do ngrej një ligj të shërbej një fondacioni të huaj, që thot kujdes sot restorant Livian, restorant Livia është restorant brenda që jeton aty, duhet propunuar, duhet marrë dhe një zotrim, të sillni të ardha ku sot Butrinti mund të argjon, unë them 300.000 euro në vit argjon, profesor Apolloni thot jo më shumë se 100.000 euro. Pra, fitohet 1.2 minimale, 1.5 milion euro sot. Në vit, argjon 200.000 euro, 100.000 ton pjesa më e madhe e arkeologëve, dhe atëherë ku vjen këto sot? Po kur të bëhet 15 euro kjo bilet nesër? Pse kërkon të shumë fishoj kur ai është shesh elit, nuk është shesh i zakonshëm. Se po qepër investime me këto që fitohen nga 1.2 milion euro në 300.000 që argjohen gjoja, ku shkojnë do të? Fare mirë ti mund të ngresh qendrat të tjera që janë të pazvulluara, Lezhë, Zgërdheshti, ose quhet qendra Albanovit. Të rastorosh kala që atje në Greqi vetëm me një tabel, pagon 8 euro dhe futesh, kjo është kala. Vetëm për të që janë 2.000 kala në Shqipëri. Dhe shikon vetëm një 2 metra mur. 2 metra, faleminderit, po eksakt, ja kështu. Kur ndërkohë për shembull është edhe i referohem ndjes profesor Aulonit. Por për flitet jashtëzakonisht shumë për shembull restaurimi i shtëpisë së Gjergjfishtës dhe ende nuk po bëhet aq sa duhet, apo jam gabim? Absolutisht. Të kujtojmë që vetëm para dy ditësh ka qenë dita kombëtare e muzeumeve, meqense jemi sepse dhe këto vepra të rëndësishme janë. Mendoni që këtij projekti do të shkojë deri në fund, kse nisme Ministria e Linjës, qeveria, pra është e vendosur që do të bëhet kështu siç është thënë për të gjitha debateve dhe polemikave? Ne, apo kemi shpresë që mund të ndryshoj diçka për të ne nuk është se kemi shpresë, por ne do luftojmë për të pasur shpresë. Që do të thotë ne do jemi aty, ne mendojmë që ka ardhur momenti që të hapet një debat për mirëmenaxhimin e Butrintit, po jo që t'ja japim të huajve. Pra, e parë në të këndvështrim ne po themi që aty investimet janë bërë minimale sepse është një sit arkeologjik, nuk mund të bësh dot investime, pra nuk do hedhësh beton, siç ndodh në Tiranë. Por kanë vendosë 4-5 kamera edhe një biletari të shëmtuar aty e tjere tjere, dakor, to hajde t'i rregullojmë. Po jo që ta, për kaj gjera do t'a japim ne tek privati këtë gjën, dhe ne nuk e dim se qa do ndodhë në bas 10 vitesh, dhe ne nuk e dim se qa do bëj zotria që e ka quajtur Butrintin helenistik, cila është qitja largët, qa do ndodhë me Butrintin pastaj, dhe ku shë ka radhen pas Butrintit, se Butrinti është një nga mrekulit më të mdhaja shqiptare.
Unë gjykoj që gjithë teleshikuesit që na ndjekin tani dhe që kanë qenë aty e kuptojnë fare mirë se pse ne po luftojmë për Butrintin. Prandaj do doja t'i ftoja dhe ata, me ndërgjegje qytetare, nuk ka rëndësi ti jesh arkeolog, të bësh këtë betejë. Ti mund mbledhësh arkeologët, pjekësh një vendim. Apo jo, dhe t'i thuash ministrisë, parlamentin të rast, UNESCO-s do t'i drejtohemi pa diskutim, me cilën nuk janë konsultuar, që shikoni se këta po bëjnë këto gabime. Mund ta heqë UNESCO nga lista? Butrintin ndoshta edhe të gjitha sitet e tjera që mbrojnë në Shqipëri, duke qenë se po themi, po e marr, po bëj një pyetje naive. Këta bëjnë me kokën e tyre, ne pse duhet i mbrojmë pasuritë këtyre ne? Patjetër, po ndërtojnë 600 njësi banimi aty. Do ndërtohen 600 njësi në Butrint. Patjetër. Pra, do dali kepi stilos nga zona e mbrojtur, do heqin disa vende se Butrinti është i magjishëm se ka liçenin, ka detin, ka pjesë të tjera të pyjeve. Kodra është graduale dhe shumë e bukur. Pra, është siti arkeologjik. Ka një afërsi me Greqinë, me Sarandën, me Ksamilin, pra është një nga vendet më të bekuara, pra ndaj ne na jep energji të madhe për ta mbrojtur këtë Butrint, sepse a dini me kë janë konsultuar këtë? Është dokument publik. E kanë nxjerrë para pak ditësh në media. Pastrusja e Butrintit ka dhënë ekspertizën për Butrintin. Ish shefi policisë së Ksamilit dhe Sarandës tani në pension, mbjell qep tani, edhe patate. Duhet i themi ca gjëra, ka dhënë ekspertizë për këtë gjë, është shumë i nderuar të mbjell qep dhe patate. Por nuk është ekspert i çështjes. Pra, të flasin Eritan Ceka, të flasin Apollon Baçe, të flasin Aleksandër Meksi, të flasin Karaiskaj, të flasin njerëzit që kanë gërmuar aty, e njohin Butrintin, të flasin profesorët e historisë. Pra, këta, ne kemi njerëzit, pse ana shkalohen? Me çka kemi të bëjmë këtë rast? Nëse arrin të realizohet kjo, kur mendohet? Shumë lehtë më kujtu diçka. Profesor Aleksandër Meksi, Gjerais Karaiskaj. Gjera Karaiskaj, po. Po, ne, unë e konsultuar me, dhe, dhe sot kam takime, dhe. Po, profesor Aleksandrin, nuk e di, mund t'je pak pa qefe dhe duhet atakojmë të dy me Oloni pa tjetër. Edhe ky vet i vleshon këta. Po shoh si i vleshon, shoh sa i le bëndi, ky vet. Unë kam lexuar këtë libër. E keni fjalën autori vleshon personën për cilën po flisni. Po pse i vleshon? Që pika i 17 tan tash, me Asan Cekën, me profesor Leka Meksin e tjetë, i vleshon kuptimin që këta u përpoqën në Butrin në vitet e diktaturës 50-60-70 të zbulonin arealin e të parëve të tyre e një popi të lashtë, po që ajo nuk është vërtetuar. Domethënë si këta kanë bërë zbulime që janë të shkruajtura që Butrinti është e Pirot, është Kaon, është Esprot, është Mollos, i kanë shkruajtur këta. Meksi, Gjerazi, profesor Asan Ceka i pare që vuri dorën e ndeshmërisë apo të mbrojtjes kulturës vendit që nga 32 shekteni pas Ugolinit, po më radh Asan Ceka, profesor Apolloni e tjerë. Profesor Apolloni ka një libër që nuk gjendet, që Butrinti është e Pirot. Nuk gjendet. Po pse nuk gjendet? Po nuk gjendet, pra... Po do shkrimin e ka, profesori? Po atyre ishe akoha që ndërgjoshin në për librarira që i kontrolojsh atyre. Pra nuk e ka profesori sot atyre. Unë kam lexuar në moshëre, kur isha gjimnazisti i jetur për të gjerë. Nese, dhe ky thuhet Mortja, ky Mortja, që është kryetar komisioni, po më po thuhet, që thatë mirë, le të themi sa gjera troqë. Ky pra, thot që këta kultura arkeologjike shqiptare pretendoni që të gjeni kulturën e lashtë të etrëve të tyre, po që nuk është vërtetuar ende, kur unë që jam një i thjesht fare qytetar, po kam endje për histori, për arkeologji, lexoj shumë, ajsa kanë bërë dhe 20 libra historie dhe që janë këtu pikrisht, po s'dua të them çka kanë bërë, po dua të them që edhe unë shof dhe prek dhe ndjej historinë e të parëve tanë, të pak të nga 1200 në vazhdimësi, 1200 para Erasonit, dhe djetë. Kështu që në të kuptim, ky personi që do uleqi, gjoja e neutral, po ky do vendosi, po kush është ky? Ky është nxënës i Amondit. Po që është Amondi? Amondi është një angles që ka bërë enciklopedinë greke, i vetmi personi qytetar i nderi i Greqisë për shkak se, thoshte, një objekt i lirë, një tra i lirë, e theme fjallë të fjeshta, e që andër nuk më intereson se është sa një fije greke. Dhe një fije greke, kur e gjende këtu në normal, është tra i math, objekt i math, helendërse. Ky personi është dhënësi i këtij, dishepulli i atij që ka bërë këto gjëra, dhe vjen dhe udhëheq. Pra, nuk është punë lekësh, punë kazinosh, punë 600 vilash, këtë drejt. Është çështje ndjeshmërie kombëtare, prandaj ne e quajmë pas nesër zoti Alloni, që i vuri këtë emblem, shpirt e Butrinti,
spiriti i kombit tim. Gjo shqiptar janë 3 milion vende bosht për të mbrojtur Butrintin. 10-15 po i quaj arkeolog të nderuar, profesor Cekën, Apollon Baçen, Auron Taren, po i quaj këta të nderuar që kanë pozicionin e tyre të rëndësishëm. Vendi jonë është thret ai vend, ne jemi dy nga ata që kemi zënë një vend caktuar tonin si qytetar i ndjeshëm. Dhe pasaj kemi edhe përgatitjen ligjore. Kemi një zonë që është jashtë na pret me makinat. Gocereti. E kapi ajo. S'kemi qa mjerim me vendimin, qa bin këtati. Këta janë pa udhë, këta janë morti. Ne do mjerim me ligjën ti, që prodhoj këtë ligjë. 2018 a bje ligjë në kundështim të plot me kushtetutë, në një katë. Kundështim të plot me konventën UNESCO 1972. Atë do godasim ti. Pra naj, a uloni këtu, ndoshta për mua, e jo, eroja të rezervë që ta, ne do bëjmë tonë, do luftojmë, jo, unë do bëjt timen me shpresë të madhe që do fitohet kë kaos, me shpresë, edhe me besim, jo, do a bëjt se unë do a bëjt këtë, jo, se do fitohet, sepse është ligji që është goditur, ligji goditë kushtetutën, edhe goditë edhe ligjit e ndërkombëtare. Hapi i radhës do tjetë të ligjore, Aulon, pas të takimeve? Ne të shtunën kemi ftuar një grup shumë të mirë avokatërish, cilët janë papagesë. Ja, gjithë po bëjmë, po lëmë punë. Vullnetarisht, vetëm për këtë gjë. Edhe unë po lej gazetarin apo aktivitetet e tjera, profesori, mësimdhënien edhe... Edhe i zonë që është jashtë vullnetar, avokatja që në pret aty dhe avokatër tjerë, cilë do japin ekspertizën e tyre ligjore, për të na orientuar, sepse do jetë në dy fusha e gjithë përballje. Do jetë edhe përballje publike, apo jo, me tryeza, por do jetë edhe i përballje ligjore, se ne jemi serioz. Në gjërat që bëjmë, si që kemi goditur në gjukata dhe velirën në Durrës, dhe është duke u zvarritur pa fundësisht, kini parasysh që kemi 6 vjetë në për gjukata, duke u marrë me çështjen e velirës të Torra Veneciane, dhe jemi ende në gjyq, edhe kjo histori nuk do kaloj kaq thjesht. Pra, ne absolutisht që do bëjmë tonë, nuk mund ta bëj politika këtë çështje. Është një çështje për te politikës. Pa diskutime, ka marrë dhe disa përfaqësues të opozitës, por nuk mjaftojnë. Unë besoj që do tjetë zëri qytetar, që duhet ndikoj, tek jo të ministrija, se ministrija është një vegël, veglat janë pashpirë, pra ndaj e quen të përdorshme, pra vegla një përdorim që po themi, këtu bëhet fjalë për një projekt shumë të madhë, që këta duan të godasin Butrintin, si që është, si që tha dhe profesori, shpirti i kombit tonë. Pra, unë nuk e di, do më thënë, besoj se keni qenë Butrint, dhe e keni ndjera të magjin që tjep Butrint. E kam vizituar dhe nga afër, po. Besoj se është një magji që nuk mund të marrësh në sajtë e tjera arkeologike. Të rritë në linjën e dëshurisë, sikur se janë shumë muzeu i krujës, kur ti futesh atje kupton dhe ndjenë më shumë atë që shka ti e. Kjo është, ne këtë ndjeshmëri duam prekim pak të shqiptarët, se po më thonë të dikush është një çështje luksoze Butrinti, se këta nuk qojnë për vajin edhe për naftën. Pa diskutim, kështu duket në pamjet parë, por unë mendoj që këta njerëz do të qohen, do të ngrihen dhe do të reagojnë për këtë çështje, se shqiptarë din protestojnë gjithsesi. Patjetër që po. Unë shpresoj që kauza juaj dhe e gjithë qytetarëve dhe shqiptarëve të çojë deri në fund edhe të marrë zgjidhjen e duhur. Ke velira, për shkakun që e hapi zoti Aulon, me vërtet duket sikur kemi të bëjmë një projekt që edhe ajo luksi mund të quhesh në atë kohë, në kohën ne kemi kthyer procesin rrihje tim nga e para, kemi arritur ta fitojmë në apel, të rrihet nga e para dhe sot po rrihet nga e para ku ne kemi ekspert dy veta, zotin profesor Apollon Baçen, e kemi ne si palë qytetare, Auloni, unë e ca tjerë, që jemi pala pa ditëse, edhe nga ana tjetër janë dy arkeologë të shtetit, të cilin nuk po mblidhen kur, sepse kanë frikti, sepse nuk mundet sa do tjetë ai, është profesionist pra, kjo në shtetë, sa do tjetë ai pjesë vegël, po vegël e thavë, mirë, mund t'jene dhe vekë, po ja që ata nuk marrin pjesë, sepse nuk dalin dot nga vedja. Dhe sot, për në rri para kundështuse, pa ekspert arkeolog të parë dhe shtetërore, të cilin e akuzuar. Dhe, velira, nuk është qështje 12 milion dolar të edhura, sot, nga 6 milion shkuan 12. Mund vedim të tepër, se s'kam barua koma. Por qështje është si të shbëjmë historin e këti kombi, sepse aji mund të ndërton dhe 30 metro më tuti. 30 metro delta nga zona A, edhe që është zona 0. Zona 0 nuk është zona arkeologike. Jo, aty, ku fshijet, edhe ku më porosisit i me dhjetra, edhe ne kemi arkeologë si punë e këti. Kemi dhe ne, brënda vendit. Se më thoshte më porosisit, mos e përmenë dushin, thoshte e profesor, je i mafë, je i mirë, po gabon, hajtë,
ti si historian, si, po si jam i dhënë. Po ju mësoj që Durrësi është 628-ën para Krishtit, para Erason, 627, se atyre pa në Korintat grek që e themeluar. Po këta bën tregtia ata Korintat, bën me qap, me dhi, ata bën me krer, me dhenë me dhi, po nuk bën me dhi, bën me enkeledet, bën me taulantët, bën me dursakët dhe asakore, bën me ilirët dhe asakore, ku vinde dhe Ciceroni dhe studion të shkollat ilirën Durrës, apo Augusti studion të Napoloni. Pra, ishin me kulturë caktuar, me kulturë që mësusit në Athin, bini nga Durrësit. E thash, mësusit në Athin, në atë rend, skuadrë për nërës, vini nga Durrësit. Jo nga Romë, për të nga Durrësit, mësoni në zënësit e rendit patrisht të atje në Akropër, të këtyre njerëzit të ishin të asekohet drejtusat. Vini nga Durrësit. Pra, kjo është Durrësit, pra. Ate, si mund të thua që kjo, erdi një klub trektarësh, me ta zëmë Nikolin Jaka, ka një dhomë trektie, edhe thua është që Nikolin Jaka ka një dhomë trektie në Egjipt, dhe thua është Egjipt e Shqiptarë ose e kundërta. Kështu ishin Korintasit. Një dhomë trektie që vunë 2 kilometra, apo 2 hektarë më falë në Durrës, si kërin një dhomë në tyre, edhe thua është Durrësi është, pra, ne mbrojmë konstitucionin shpirtëror të kombit tonë. Kjo është përgjësia e qytetarëve. Kalaja me shok edhe ne, që patjetër. Faleminderit që ishit në studio, profesor Aulon, faleminderit edhe për gëzime, për nismët që ndërmerrni për ruajtje, ne duhet të them identitetit kombëtar shqiptar dhe për t'ia trashëguar brezave atyre që do të na pasojnë.